e ligjit. Por, ky është proces, mund të ketë propozime, gjatë tryezave, gjatë debatit, dhe mund të arrijet në fundim nga palet, nga ekspertët, pa dhe më pas nga komisione dhe më mbrapa nga kuvëndi, që kur hartohet planit dhe primit, në bashkëpunim edhe me ekspertizën ndërkombëtare, që të ketë dhe të tilla. Nëse do ketë, pa dyshim s'ka kufizime për një komision të posaçëm parlamentar, s'ka për një deputet, jo më për një komision të posaçëm parlamentar të propozoj ndryshime të tilla. Për sa i përket ndryshime kushtetuese për drejtsinë, jo, nuk ka. Përveç atyre që kanë kërkuar vetë institucionet e drejtsisë. Pra në qoftë se ju më pyesni, a kanë kërkuar, sa di unë mund të ketë nevojë. Kanë kërkuar ato, po nga ne s'ka të tilla. Së paku deri më sot, unë s'di, unë vetë s'kam. Ndoshta nuk e di ç'a ndodh nëse ju mund dini më shumë se mua, po unë vetë nuk kam dhe nuk kam parë sot në tavolinë. Sa i përket ligjit për SPAK-u, ka propozuar vetë SPAK-u që të ndryshoj ligjit ti për disa kërkesa që ata ka. Dhe unë e thash, janë tre arsye që ne do të tym të ka i proces. Ne s'kemi filluar me atë proces, sepse jemi fokusuar të këto tre. Ai, pse, për shkak se a ishtë një komponent në 15 komponent që ka kjo. Një komponent. Janë 15 komponent, a ishtë një komponent. Dhe për ne nuk është komponenti kryesor që jemi të fokusuar. Se shfare komponenti kryesor. Është i ndërlidhur me këtë. Është, vjen si domosdoshmëri, por jo, nuk është fokusi kryesor. Kështu që nuk shoh propozime të tjera, veç ju thash, vetë institucionet e drejtësisë kanë propozuar jo pak po 149 për ndryshim. Edhe kaj do mjaftonte që të thuaj që do bëhet një proces. Nëse ju proces ose dikush tjetër quhen proces kur mblidhen dy ktej në një zyrë, është çështë qasje. Për mua proces është ai që është i nështrohet një debati, një konsultimi dhe debati publik në radhë parë brenda vetë sistemit të drejtësisë dhe brenda aktorëve të sistemit dhe të gjithë atyre që kontribuojnë për sistemin, por edhe vetë qytetarët që janë aktorë të rëndësishëm të jetës shoqërore në këtë vend dhe që kanë prishmëritë e tyre lidhur me drejtësinë. Jam i qartë? Faleminderit. Eksela Sheu, Euronews Albania, zoti Xhafaj. Eksela Sheu, Euronews Albania. Ju publikuat pak më herët një draft të parë pune për tre shtylla apo fusha, siç është mirë qeverisja, antikorrupsioni dhe sundimi i ligjit. Por një sër institucionesh të drejtësisë kanë refuzuar kërkesën tuaj për pjesëmarrje me ekspert në komision, duke filluar këtë refuzim një konferencë për këtë çështje. Faleminderit. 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 Mendoja që sqarimi që bëri ambasadori i BE-s do të ishte i mjaftueshëm. Por, me sa kuptoj, ka nevojë për më shumë detaje. Dhe do të jap me shumë dëshirë. E para, nuk bëhet fjalë për refuzim. Se nuk refuzohet kuvendi. Shqipëria është republikë parlamentare. Kuvendi është shprehje e vullnetit të popullit. Sovrani ka besuar pushtetit. Nga kuvendi gjenerojnë gjithë pushtetet e tjera. Ashtu si kundër, kuvendi nuk refuzon drejtësin dhe drejtësia nuk refuzon kuvendin. Fjala refuzim është fjala e papërshtatshme në këtë rast. Për sa i përket çështjes, asnjë nga institucionet, sepse në logjikën e tyre të shëndetshme dhe në kulturën e tyre, nuk ekziston kjo. Thjesht, ata kanë përcaktuar qartë detyrimin kushtetues, ligjor, institucional që kanë për të kontribuar në këtë proces. Qoftë edhe sikur në rastin më të mirë, qoftë sikur ata janë iniciues të një sër propozimesh që do shqyrtohen nga kuvendi. Dhe për të përfaqësuar qoftë edhe pikpamjet e tyre, arsyet e tyre pse kanë shkuar në këto propozime. Sepse nuk besoj se ju mendoni që ato propozojnë dhe kuvendi vullos. Nuk është ky proces. Edhe nga ana tjetër, siç kuvendi dhe ato e zbatojnë automatikisht pa i nështruar atë procesit të rregullt ligjor që bëjnë ato për fushën respektive. Tash si ishte ideja saj që ka ngatruar dynjan dhe jeni ngatruar dhe ju? Do ta shpjegoj shumë thjesht. Ne e kishim përfshirë një nga tre. E para, e gjithë kjo është
në rezolut është dhe në vendimin e kuvendit. Ska asnjë tejkalim jashtë rezolutës dhe vendimit të kuvendit. Dhe rezoluta dhe vendimi kuvendit dhe gjithë aktet janë konfirmuar dhe certifikuar edhe me ata që e monitorojnë gjithë të proces. Dhe koncepti ishte që ne do të kuvendi e ngre grupin e ekspertëve, bën kuvendi, është përgjegjësia e kuvendit ta bëj analizën, është përgjegjësia e kuvendit të bëj një plan veprimi, plan masës ku i ndërthur të tre pushtetet, dhe është përgjegjësia e kuvendit të prodhoj ligje, të bëj procesin ligjbënës. Dhe normal, kuvendi, siç bën rëndom, kur bën ndryshime, e bën ose përmjet stafeve, kapaciteteve të veta që ka, ose merr kapacitete shtesë të nevojshme, ku nuk i ka këto kapacitete, për ta realizuar të proces. Në këtë rast ishte e pamundur me kapacitetet ekzistuese që ka kuvendi për të prodhuar një reformë të këtyre për masave, për prodhuar një akte, dokumenta të këtyre për masave. Dhe ne standardi që zbatuam për gjitha ishte që do të ngrinim grupe dhe eksperte me propozime të sjella nga katër kategoritë kryesore agjensitë e pavarura pa drejtësim, pra institucionet e pavarura, avokati popullit, komisioni erdhë, gjitha që ka kushtetuta dhe ligji, bota akademike, pedagogët, profesorët, pedagogët e universiteteve, shoqëria civile dhe komiteti biznes. Dhe këtë du t'i nështërësht të gjithë. Në një moment, gjykuam dhe thamë, pse ne këtë proces të alëm këtyre ta bëjmë vetë këta? Para bëjmë për jeshti, nuk po e bëjmë ne për këta, ta bëjmë vetë këta. Dhe ju thamë, si një ca ekspert, se cili nga ju 1, 2, 3, le të mblidhen ata vetë, bëjni vetë analizën, bëjni vetë plan e masave, i rrifni dhe diskutimin e projekt ligjeve që keni propozuar vetë në këtë grup, dhe na i sillni ne në komision duke përjashtuar nga grupi pjesa tjetër e grupit ekspertë. Pra një vendosëm të zgjedhim një rrugë tjetër që për ne ishte shumë më mirë në dobi të sistemit. Pra do ta bëni vetë ata, nuk do ta bënte grupi ekspertëve që kishin caktuar ne. Dhe ju tham bëni ju këtë gjë. Bëni vetë analizën, mblidhuni. Është shenjë pjekurie, është për shkak edhe të përvojës që keni kryuar, është edhe një shenjë autoriteti brenda jush, sepse për shkakun ata kanë sjell amendamente të ndryshme. Apo. Por ti shikosh ti pjesa e amendamenteve janë edhe në përplasje me njëri tjetrin. Normal, sepse Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka sjell propozimet e veta, prokurori i përgjithshëm propozimin, po marrte pjesa e drejtësisë penale dhe kështu me radhë, inspektori të vetat pau bën një proces konsultimi. Bëni ju këtë proces konsultimi. Dhe jo vetëm në nivel të drejtuesve të institucioneve, por me sistemin se kur bëhen ndryshime të mëdha të tilla ligjesh, nuk mund të përjashtosh gjyqtarët, prokurorët, avokatët, janë aktorë të rëndësishëm. Pra bëjnë ju këtë proces. Ata thanë, jo, ne kemi besim të kuvendit, vazhdoni ju bëheni, ne do sillim dokumentat dhe sa herë që ju na thrisni, ne do vim aty. Pra e zgjodhën ata këtë gjë. Natysh kanë nga ata që kanë thënë, po jo, ne do t'i sillim se duam të jemi aty prezent. Do vim. Ai që ka thënë që unë do sjell përfaqësues pikën e kontaktit, dikush tjetër ka ngritur një grup brenda që të prodhojë një dokument na vëri në dispozicion. Janë zgjidhje të ndryshme, nuk ka rëndësi për ne. Për ne ka rëndësi procesi, që të jetë një proces, që të bëhet një proces transparent, sa më transparent, kur bëhet fjalë për ndryshim të ligjeve, sidomos të ligjeve të drejtësisë, dhe jemi ne që po insistojmë që të jetë një proces sa më transparent. Pra nuk jemi ne që nxitojmë të ndryshojmë ligjet e drejtësisë. I kanë propozuar ata dhe ne themi prit, një sekond, do të bëjmë një proces transparent, një proces profesional, do t'ja nështrojmë një debati brënda jush njerë, brënda radhës së gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve dhe atë produktit në basi të certifikohet edhe nga asistenca nërkomtare dhe posaçërisht nga BE-ja, kjo është mëse kuptushme, mëse i qartë për ne, do t'a kalojmë në komision dhe pasaj komisioni do t'a kalojmë në kuvend për ta miratuar. Pra kjo është e gjithë historia e kësaj shaqe thjesht sa nuk e mendoni dot. Pra nuk ka pasur, ne mund ta bënim sepse e kishim në detyrimin që na buronte nga rezoluta dhe nga vendimi i kuvendit. Kishim ngritur dhe grupin e ekspertëve, në moment fundi thamë, po prit, t'u lëm atyre ta bëjnë këtë gjë. Ta bëjnë vetë ata. Ata thanë, jo, ne jemi të angazhuar, ne kemi angazhime të tjera,